Алло. По кука світі мощі порія іме. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje dashur vetëm këndo. Ty të kam prit sot. Okej, çe po këndo. Hajde lutem. Çe ndonë a himni na çito që ja fillova. Po cilë, këto që fillova këtu. Vargjet e vargjet zeles. Okej. Po kuka ti si ti moj Shqipëria ime, o fisnika për mbi gur, rjem në këngë hali gjërime, bëllë lartë me flamur, o kuka si këto trojet arbërore, çku Prishtin, Tiran, Tiran. Premja nina, këngër ligërime, në në flamurin në tonë komtar. Lumë të dorë, nuk kam urime edhe ty, falnder për telefonatën, falnder të që gëndove, edhe në mbërsove kështu të pak neve kështu në studio, edhe relaksove mua abetin. Mleja me thonë, më saroj zonja në telefon, tash për momentin është mësuse në Itali, apo nëse zgaboj? Në da. Jo, në Oslo, në Norvegji. Në Oslo, në Norvegji, okej, më falj. E di që dikur më lartë, por nuk e dish asë sakt ku. Më trego sot... Për ndryshë jam rakë vetja, për shëndes gjithë. Ju uroj festën e nëntorit, festën e flamurit, gjithë kombit shqiptar ku do ku janë, në ruzonit toksor, në gjitha trojet shqiptare ku flitet shqip, dhe gjithashtu juve bukuru shëntria dhe ju uroj. Falënderit. Falënderit e dashur, urime edhe ty. Falënderit, e një ditë mbarë festoshim gjithë mund bashkë. Mirë, nuk do t'i kështë ka që letë, sepse i kemi pak ca pyjtje në këndove, u knaqëm. Tregon na shpejt që të më smarëm edhe shumë ko. Më shumë i mbajmë traditat ne këtu apo mërgjimtarët? Alla, s'po di që me thore, edhe këtu edhe atje, po atje normal Kosovë janë trojet shqiptare, janë, po du me thonë, so, i majnë, në, bët, ishma shumë për mdo këtë edhe na këtu. Ju, atje, mërgjimtarët, prapë, e lam të mërgjimtarët. Tregom sot çka ke vendosur me bë, çu she feston fakt, çu po të dha disa ide me shoqëri me dal? Apo duke vizituar vendet historike ose nuk e feston, edhe pse nuk besoj që nuk e feston.